Vim tani përsëri tek një produkt tjetër shumë shumë i rëndësishëm që mbron neuronet e trurit. Pra përmendëm omega 3-in, tani ne do të përmendim përsëri një produkt tjetër shumë të rëndësishëm. Bëhet fjalë për pjesën e kurkuminës. Kurkumina është një ndër ato produkte që është bërë shumë eksperimente ose janë bërë shumë studime nga shumë universitete duke u nisur që nga lindja e mesme, sepse le atje bën studime mbi kurkuminën, nga universitete ose nga fakultete ndryshme mikrobiologjike, bioteknologjike, duke u nisur që nga Kalifornias, Universiteti i Mikrobiologjisë i Kalifornias, ku jo më shumë se një studim ishte bërë para 2-3 javësh në muajin shtator mbi pjesën e antioksidantëve ose mbi pjesën e nivelit të polifenolve, të flavonoidve që ndodhen tek pjesa e kurkuminës. Pra, çfarë përmbajnë kurkuminoidët? Çfarë efikasiteti kanë tek pjesa e neuroneve ose ndërtimin e neuroneve tyre? Vet dimetoksi kurkuminoidi ose çfarë janë flavonoidët e kurkuminës? Vet kurkumina shërben për të zgjeruar ose për të hapur enët e gjakut, për të shtuar oksigjenimin në vazat arteriale dhe për të mbrojtur enët e gjakut. Dhe dhënia e kurkuminës kryesisht në pacientët që kanë pësuar një insult cerebral, një goditje, që kanë vazospazma të trurit, që kanë dhe mund të themi ne simptomatologji të Alzheimerit, ose që kanë sëmundje neodegenerative, dhënia e kurkuminës, fal kurkuminoidve të tyre, falet e zingiberonit, ku këtu janë disa strukturat të bioflavonoidve, shërben mjaft shumë për të suportuar prodhimin e neuroneve në regionin e gyrus para hipokampalus, apo në strukturën e subikulum para hipokampalus. Këto që unë përmënda, janë disa funksione në tru që shërbejnë për prodhimin e neuroneve të reja. Pra fal kurkuminoidve, fal dimetoksi kurkuminoidve, që këtu janë bioflavonoid ose flavonoid, shërbejnë për të mbrojtur dhe barierën gjak tru, por dhe për të stimuluar prodhimin e neuroneve të tjera.